cili për shembull, jo, cilën do vlerësoje ti shembulli si, që si personi, ndoshta që e një mund të jetë i huaj, se mund të jetë dhe shqiptar nëse ke dëshirë, po që ka bërë ndërhyrjet, ndërhyrjet, pickimet më të mira të mundshme, ushqimin e fytyrës, raportet, masazhet, edhe që masazhet, pra që kanë shumë personazhe shqiptare që janë goxha, duken tepër natyrale, për do të veçoja Elvanën, pëlqen tepër, mënyra që ka ruajtur të njëjtën Elvan sikur ka qenë fillimet e para që ka dalë në ekran, edhe sot mbas shumë vitesh është po prapë e njëjta, domethënë fytyra, okay, lëkura perfekte. Po, që ka ruajtur, pra nuk ka ndryshuar gjëra të dukshme, thua ti. Nuk ka ndryshuar, nuk ka bërë një transformim. Po. Po të kanë bërë këto mbushjet e vogla, botox, filler, apo? Tani, nuk është se, nuk është se dalohen kolaj. Mund të cilësojmë, por që... E ka ruajtur, që mbetet, unë them ajo që është e bukur, mbetet e bukur, edhe pas ndërhyrjeve, në qofë se kryen ndërhyrje, kështu që... Se ne i temi ndërhyrje, po këto... Nuk janë ndërhyrje. Si mund të themi këtyre? Injeksione, do të thënë po, trajtime, ideja është ndërhyrje në kuptimin që ti ngacmon diçka, do të thënë, nuk e lënë ashtu siç është dhe kjo është ndërhyrje, operim.